Gjithmonë lani rrobat e reja para se t'i vishni, arsyeja do ju befasojë. Për shumicën prej nesh, veshja e rrobave të reja menjëherë pasi i blejmë është normale. Megjithatë, sipas ekspertit të tekstilit, moslarja e rrobave pasi i keni blerë nuk është mirë, pasi që kështu ju mund të bëni të mundur mikrobeve dhe baktereve të njerëzve të tjerë të kapen në trupin tuaj. Ekspertja e prodhimit të rrobave paralajmëron se moslarja e rrobave të reja menjëherë pasi t'i keni blerë ato, ju vendos në një rrezik nga sëmundje të lëkurës për shkak të proceseve të rënda nëpër të cilat kalojnë rrobat në fabrika para se të arrijnë tek blerësit. Gjithashtu, ngjyrat që përdoren për t'i ngjyrosur rrobat nuk janë të mira për lëkurën. Absolutisht duhet t'i lani gjithmonë rrobat e reja përpara se t'i vishni.